Marrëdhënë e Greqisë pastaj janë diçka krejt tjetër. Nuk janë thjesht marrëdhënë si me gjithë fqinjet e tjerë, janë marrëdhënë tepër etike, sepse janë edhe marrëdhënë tashmë njerëzore. Ne kemi me mira familjet përbashkëta greko-shqiptare të kryuar në 37 vjet. Është një lidhje kaq e fortë, kaq e fuqishme. Zoti Rama ka marrëdhënë një të vështira me të gjithë dhe të paqëndrueshme. Përfshirë edhe Greqinë. Kjo ka qenë deklarata e presidentit të zgjedhur të Shqipërisë Ilir Meta në një media greke, ku ai ka deklaruar se marrëdhënia e Shqipërisë me Greqinë është etike, më ndryshe se me fqinjet e tjerë. Por ai ka folur edhe për kryeministin Edi Rama, të cilin e ka cilësuar si njëri me marrëdhënie të vështira me të gjithë dhe të paqëndrueshëm. Pas fjalëve të tij ka reaguar përmes një statusi në faqen e tij zyrtare në Facebook kryeministri Edi Rama. Ky fundit i cilëson shokuese deklaratat e ish-kryetarit Televizie Socialiste për Integrim. Kryeministri nuk ka preferuar të përmendë emrin e Metës përmes statusit ku shkruan: "Shokuese intervista e IM për televizionin grek. Si mundet një president shqiptar të shajë kryeministin e vendit si të ishte ekstremist fqinj, turp?" Ka përfunduar Rama. Nga ana tjetër, këtë të shtun presidenti zgjedhur Ilir Meta nga Lezhë, ku ka vizituar kryeplakun e dhunuar pjesë strukturave të LSI-së, është treguar i papërmbajtur me deklaratat, duke bërë thirrje për armatosje. "Gjithë populli do armatoset, po si lidhi policia ta zagar. Ja, po ta them unë, do të armatosun popullin, po si lidhi policia ta zagar."